Fluksi i madh i qarkullimit të automjeteve në segmentin Morin, Kukës, Kalimash, Dana, Sjeltas ka bërë që të shtohen në maksimum masat kundër incidenteve dhe aksidenteve nga patrullat e përbashkëta Kosovë-Shqipëri. Ekspertët e policisë po patrullojnë non-stop 24 orë në 24. Gjatë gjatësisë së rrugës këtë periudhë ka një trafik të rënduar, duke qenë se mira shtetas kosovari drejtohen bregdetit shqiptar për të kaluar pushimet e verës. Po e mbyllim muin korrik pa asnjë aksident rrugor. Dhe po ashtu asnjë karambol dëm materiale që flasim në zonë. Po, jo, gjatë kësaj periudhe nuk ka pas asnjë rast tillë. Si thashëm më parë, kjo është nga shërbimet e shtura të rendit, patrullat përgjithshme, sigurisë rrugore. Ai janë dofishuar 24 orë. Turni i parë, turni i dytë, turni i tretë. Nuk ka afat kohën. Në çdo turn janë dofishuar patrullat. Që nga fillimi i muajit korrik ka nisur patrullimi përbashkët i policive rrugore të Shqipërisë dhe të Kosovës me qëllim evitimin e aksidenteve rrugore këtë sezon turistik. Kjo marrëveshje do të jetë në fuqi deri në 31 gusht dhe është një proces që ka nisur prej 5 vjetësh.